familia citare Zila Soito Ndrushim, pra e una familia tradizionale, patriarcale, maschiliste, paternaliste, gjithato terma që i ka pasur ajo familia e dikushme. Po, ka qenë familje etike në një farë mënyrë, dhe unë duhet jemi vërtet me këtë gjë, sepse nga njerë ne fluturojmë kështu në emër të modernitetit, postmodernitetit, dhe themi kjo familje ishte të raskarcë. Nuk është kështu, nuk është të mamë kështu. Ajo, po, mo, ka qenë me autoritet vertikal, maskilist, burrat, migrat, prindrit, mi fëmijit, mardhënjet, nuk kanë qenë të demokratizuara, dhuna ka qenë e pranishme në to, po ka qenë edhe etika, pra, ka qenë edhe një lloj tutkalli biologjik që ka mbajtur më të lidhur, më kohezive, atë familje, ashtu si qishte, me ato të meta që kishte. Profesor, më falë, do me thëneve nuk ditëm të kryoni modelin e kalimit nga jo familje në një familje moderne? Absolutisht, kjo është gjëja kryesore. Pra kalimi nga jo familje, në familjen e demokratizuar, pra në këtë familje që menduam që mos ta ketë më të ashtin vertikal, paternalist, maskilist, po të bëhet e demokratizuar. Një familje demokratizuar do të thotë që jetojnë njerëz të barabartë. Buri, gruaja, fëmijët, prindrit, gjyshi, gjyshja, nuk ka më hierarki, po ka njerëz që kanë role dhe kryejnë funksionet caktuara në familje. Merren vesh, ka një sistem komunikimi, ka një sistem të mbështetjes së njëri tjetrit. Dreqi e mori, pritej që kjo familje të ishte një vatër e ngrohtë ku njerëzit jetojnë dhe bashkëjetojnë dhe asë mos kthehet në një motel, si që janë bërë disa familje shqiptare, ku i kemi vetëm që hanë pim edhe riprodhohemi, por që nuk i kanë ato funksionet, prandaj thash, që nuk i kanë ato amortizatorët, për të duhetur role sociale në shoqëri. Ndërkaq, ju e dini që niveli i dhunës në familje është jashtëzakonshëm. Mjafton të them të shikoni shifrat e divorcit. Ne po i afrohemi niveleve të divorcit kalifornian, do të thotë gati-gati po i afrohemi 35% të divorceve në Shqipëri, është një shifër e madhe. Sigurisht e parë nga një koncept modern. 35% e martesave përfundojnë në divorc? Absolutisht, po. Në 30-35% kanë filluar të ketë divorce, të prishen martesat. Mi po prishja e martesës dhe shtimi numrit të divorceve ka pasoja sociale, ka pasoja të mëdha. Pjesa kryesore. Sidomos te fëmijët, profesor, dua të bie. Dua t'ju ilustroj me një shifër kur kam qenë konsul në Itali, 90% e personave që ishin problematik, që kishin probleme me ligjin edhe me familjen, vinin nga familje të divorcuara. Shikoni, është një Paul Collier, një filozof britanik, ai thotë që një fëmijë thotë pa babë dhe vetëm me nënë më mirë do të ishte mos kishte fare. Do të thonë mirë do ishte me prind të vdekur, sesa me prind të divorcuar. Shikoni çfarë efekte ka divorci, sepse divorci sjell një lloj dikotomie në ndarjen e fëmijës dhe fëmia në një farë mënyrë përpiqet të bëhet dubër njerë, të mbajë qëndrime të ndryshme, humbet personalitetin. Kështu që kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme, por nuk është puna ku. Ne po na shtohet, ju thatë fëmijët, dy janë viktimat kryesore nga divorci. E para gratë dhe ju e dini që një pjesë e madhe grave bjen menjëherë në varfëri. Nga divorci, sepse jo gjithë janë punësuara. E dyta, çështja e pensionit ushqimor për fëmijët është tejet problematik në Shqipëri. Po kështu fëmijët që rriten pa prindrit, sidomos në moshën e adoleshencës, është fare lehtë dhe fare kollaj që të kesh autoritetin prindëror. Të gjitha këto të marra së bashku e kanë kthyer familjen, këtë familjen që duhet ishte kjo vatra më e ngrohtë e sigurimit të njeriu në tokë, është bërë një qendër ku janë grumbulluar të gjithë konfliktet sociale. Ju pyetë çfarë duhet bëj shteti. Unë e kam thënë, në qoftë se shteti duhet bëj një gjë, është të përqendrojë vëmendjen tek familja. Në qoftë se ka një diagnostikim, prandaj mbajnë ekspert, mbajnë sociolog, prandaj Tony Blair i mbante pranë Anthony Giddensin, sociologu më të madh britanik të kohës sonë dhe një nga më të mëdhenjtë të këtij shekulli, e mbante pranë tavolinës së tij për t'i treguar se çfarë probleme ka shoqëria britanike. Të bëj diagnostikime precize dhe të ofrojë terapinë e duhur. Anthony Giddens, kemi libra prej ti në shëqëri. Kurse ne, të bordin, ne kemi vetëm politikan dhe bordin e ekspert dhe njerëzit e ditur të fushave të caktuara që duhet i mbajnë pranë, nuk i mbajnë pranë. Ju e pyetët pak për para Valbonën e lidur me pranin e këtyre ekipeve multidisciplinare. Më lejoni të atheksoj dritanë. Profesor, më falni t'ju them vetëm diçka. Vetëm një fjalë. Po, në mbështetje tuaj gjithsesi mbarojeni. Shiko, francezët janë më të shquarit që merren me problemet e shëndetit mendor. Dhe ata kanë thënë, është një Viscont de Combert i shquar. Ai thotë, ky shekull do ketë zgjerim të skizofrenisë dhe të sëmundjeve psikiatrike. Dhe ai thotë që tani kemi nevojë për specialistë të fenomeneve psi.
Këtu është psikologu, punonjësi social, psikoterapisti, këto figura omnipotente që i kërkojnë koha sot, sepse nuk janë vetëm problemet e shëndetit mendor, të cilat kërkojnë zgjidhje midis psikologut dhe në raste të caktuara kur ato marrin karakter patologjik edhe të psikiatrit. Po ne kemi problemet e ekuilibrit të njerëzve tanë në kohën e sotme që kanë nevojë për këshill, për të drejtë, për të gjetur administrimin e vetes, ekuilibrin e brendshëm. Ju thatë këtu ne zihemi kur përplasemi me një makinë, ne zihemi akoma të radha, sepse për fat keq akoma kemi radhra në pozicione të caktuara. Pra, është një shoqëri që ka një lloj neurotizëm që është defekt kulturor i Ballkanasve në mënyrë të veçantë, dhe në mënyrë të veçantë i ynë i shqiptarëve duhet ta pranojmë. Ne duhet i njohim turpet tona, ne duhet i njohim defektet tona nëse duam të korrigjojmë. Profesor, në mbështetje të asaj që thatë për Anthony Giddens, më thoshte një miku im diplomat që në momentin që ka më tepër probleme, domethënë nëse mbi 2% e popullsisë kalon është problematike me krimin, me divorcin, me dhe kalon të 3% që atëherë nuk është më asë një problem i policisë dhe i gjykatave, po është një problem politik, i cili kërkon zgjidhje komplekse, zgjidhje sociale, zgjidhje politike, zgjidhje shtetërore. Pra, shoqëria tregon që shoqëria është në krizë. Në momentin kur neve kemi brënda një kohë kaq të shkurtër, 13 vrasje femrash, brënda këtij viti, divorce sa thoni juve, atëherë është një problem që politika duhet të shqetësohet, shteti duhet të shqetësohet, duhet të ndërhyjë. I dashur dritan, shteti dhe politika tek ne më shumë po merret me institucionet e ndëshkimit. Po të vini edhe në media, mediatizimi i krimit me njerë me karakter gati-gati, si shtatë juve, s'duhet të hyjë në fushën e profesionit të policisë dhe të pjesës juridike. Duhet të mbajmë në çështjet e trajtimit social dhe mediatik. Me njerë meren me diskutimin sa do dënohet, kur do dënohet, e kapën, se kapën, po si u kapë, si u otë nga lumin, nga buna, e tjere. Shikoni, unë me dojë që ne kemi nevojë të vëmë në funksion institucionet e parandalimit. Në qofë se kemi këto dukuri që ju i evidentuat pak për para, atërë do të qëfar duhet të bëjmë për të parandaluar? Se qarën si e ka tani, do gjëndë e kështë buri fajtor, apo është indirekt fajtor? Me këthe janë duke u marë që të gjitha medjat që është një turpe faqezës, sa jo është problemi kaluar. Se për duhet kjo dhe qarën si e ka kjo, rëndësi... Gjyqet publike janë qefi jonë. Kurse ne kemi nevojë çfarë do bëjmë me këtë nivel të kriminalitetit, me dështurje të prishje strukturore të familjes shqiptare. Dhe unë mendoj që ne kemi nevojë për dy janë në rrugët, dy janë faktorët, institucionet e edukimit dhe të parandalimit, të formimit qytetar, ku duhet të investojmë më shumë, pra duhet të investojmë për familjen, duhet të investojmë për shkollën që ka mëkatet e saj, problemet. Pritan, unë e kam thënë vazhdimisht, por nuk e di, unë nuk jam ndonjë kushedi se kush, por kam thënë që në këto momente, që është shoqëria shqiptare, ne kemi nevojë për një ministri të familjes, të grave dhe të fëmijëve, siç e kanë në vendet e tjera të botës. Ne mbajmë ca ministrira që mund të jenë kotë në koti dhe mund të hibridizohen me njëra tjetrën dhe mund të krijojmë një ministri që të merret pikrisht me këto fenomene, të diagnostikojë situatën sociale, të zbulojë shkaqet, të ofrojë operacione terapike, të ngrejë plane veprimi konkrete, precize për të ndryshuar situatën. Dritan, po nuk ndryshuan rrethanat në të cilat prodhojnë të kriminalitet të vrasjeve, nivel të vrasjeve dhe të vrasjeve, ata nuk do ndalojnë. Jo kaq polici të kemi, po ta bëjmë gjysmën e Shqipërisë me policë. Nuk zgjidhet kështu. Kemi gjetur rrugën e gabuar. Doni një shembull, po ju jap një shembull. Kam qenë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës pak vite më parë për çështjet e drogës, të alkoolit dhe të prostitucionit. Qeveria amerikane në atë kohë harxhonte 21 miliard dollar për çështjet e drogës. Dhe këto i argjonte për të krijuar spitale të toksikodipendencës, do më të shërimi të atyre që kishin vartësi nga droga. Parat po shtoheshin dhe fenomeni po rritej, po janë Amerikanë, janë të zgjuar, kuptuan, po që kemi gabim, thënë, po jo mërë zotëri, jo të ngrëm spitale, po hajde që këto para që i të hidhim në spitale, të i hedhim të familja, të shkolla, të edukimi, të paralelimi, që të ullet vartësia nga droga. Shu është dhe puna jonë, nuk është puna për të ndërtuar burgje, dhe për të ndërtuar burgje, për të shtuar burgje, dhe pasaj për dhe amnistira gati-gati mekanike, dhe me thënë që hajti të i boshatisim se kemi shpenzime shumë të mëdha, mbi 30 milion euro që u shkurtuan vetëm nga kjo amnisti. Pra, unë mendoj që qeveria duhet të ndrojë strategjinë që bërë, ta bëj këtë ministri me çdo kusht, sa më parë që t'jetë mundur, ka modele shumë të mira, ka praktika shumë të mira, unë kam parë me sytë e mi, modele të mrekullueshme që merren me këtë dhe ka efekte.
Ndryshe, po ja lam spontaneitetit, po ja lam trajtimeve kështu evazive, empirike, ndodhi këtu, ndodhi atje, policia e kapi, ai do dënohet, ky do dënohet, këto nuk ka hiç rëndësi. Shoqëria shqiptare, me qenë që të kujtove atë Anthony Giddensin që është shumë i madh britan, ai thotë një gjë që kjo shoqëria e sotshme postmoderne thotë është si një makinë. Ai përdor një term, a juggernaut. Unë kam kërkuar atë termin për ta gjetur se çfarë është, po është fjala për një makinë që ka marrë shpejtësi shumë të mëdha dhe ecën drejt umnerës. Dhe thot Anthony Giddens, po ta ndalosh të makinë të shkatërrohet.